Presidenti francez Emanuel Macron inspektoi punimet rinovuese në katedralen e Notre Dame në Paris, dy vite pasi një zjarr shkatërrues dëmtoi monumentin 850 vjeçar. Nga çatia e godinës simbol tanimë e mbushur me skela, kreu i Elizesë u shpreh impresionuar për punën e bërë duke falendëruar të gjithë ata që po kontribuojnë në ringritjen e katedrales. Jemi të impresionuar nga ajo që po shohim, me punën e bërë në dy vite. Mendoj se të gjithë këtu e kuptojnë se ku ishim dy vite më parë, emocionin e të gjithë katolikve, parizienve dhe popullit francez. Zjarri i cili shpërtheu pas ditën e 15 prillit të vitit 2019 mbajti me frymën pezull vendin dhe qytetarët rreth botës. Miliona vet ndoqën live, teksa kulla karakteristike me majë e monumentit ikon shkrumbohej nga flakët. A dy CNN ishte mes ekipeve ndërkombëtare të xhirimit që përcollën nga vendngjarja, momente dramatike që shoqëruan tragjedinë, mallëngjimin dhe shpresën e francezëve për ringritje. Hedhin syt pra nga katedralja për të parë se restaurimi i strukturës gotike, simboli rezistencës dhe mbijetesës për shumë francezë, u vlerësua në shifrën e 7 miliard eurove, 830 milion sipas autoriteteve ishin grumbulluar përmes donacioneve. Macron shpreson që monumenti të rihapet për publikun në prill të 2024-s, në kohë për lojrat olimpike verore që do të mbahen në Paris.